Qytetarët në të gjithë vendin nga shtuna në vijim mund të lëvizin pa orar ndërsa bizneset do të qëndrojnë të hapura. Ministre e Shëndetësisë Gerta Manastirliu bëri të ditura masat lehtësuese, ndërsa tregoi kufizimet që do të qëndrojnë në fuqi në qytetet e shpallura zone kuqe. Do të hiqen kufizimet e orareve për biznesin dhe qytetarët. Kjo do të jetë fundjava e fundit që do të qëndrojnë në fuqi perimetri i zonave të kuqe, pra nuk do të lejohet dalja nga kufiri i zonës kuqe drejt zonës gjelbër dhe anasjelltas. Ndërkohë, nga 1 qershori do të lejohet lëvizje e qytetarëve dhe automjeteve në të gjithë territorin, do të rihapen këndet e lojrave për fëmijë në ambientet e hapura, qerdhet, kopshtet, kurset e formimit profesional, edukativ dhe argëtues, palestrat dhe qendrat e internetit. Nga e hëna ardhshme, do të lejohet lëvizja me mjetet e transportit për udhëtarët në hyrje dhe në dalje të pikave kufitare. Ministria e Shëndetësisë ka sqaruar se personat që do të hyjnë në territorin e Shqipërisë nuk do të jenë të detyruar të qëndrojnë të karantinuar për një periudhë 14 ditore, me përjashtim të rasteve të veçanta për të cilat do të vendosin vetë autoritetet. Nga kjo e hënë do të kemi mundësi edhe për plazh, por sipas një plani të përcaktuar. Nga data 1 qershor, plazhet do të jenë të hapura vetëm për ata pushues që do të qëndrojnë në strukturat akomoduese, ndërkohë që nga 6 qershori, plazhet do të jetë i hapur për të gjithë pushuesit. Plazhet sipas zonave të miratuara do të jenë të përcaktuara me autorizime të posaçme nga një autoritet i përkohshëm që është ngritur për këtë periudhë dhe që do të administrojë gjithashtu edhe lejet për çdo stacion plazhi nëpërmjet një aplikimi online dhe një protokolli të miratuar, pra që do të jetë i veçantë për ruajtjen e distancave dhe kushteve higjieno-sanitare në plazhe. Gjithkusht që shkel rregullat për arsye përfitimi në plazh do të penalizohet sipas legjislacionit në fuqi. Do të lejohen nga data 1 qershor kampionatet sportive pa praninë e publikut, do të hapen parqet, qendrat e formimit arsimor, kulturor, qendrat e internetit si dhe palestrat në rregulla strikte të sigurisë. Ndërkohë një seri shërbimesh dhe aktivitetesh do të vijojnë të qëndrojnë të mbyllura. Po punohet me Ministrinë e Infrastrukturës dhe Transporteve për një plan të transportit publik të sigurt, i cili do të jetë gati në një kohë sa më të shpejtë. Deri atëherë, transporti publik do të jetë i mbyllur. Po kështu do të vijojnë të jenë të ndaluara deri në një urdhër të dytë që do të vlerësohen në datë 23 qershor, si dita e fundit pra e përcaktuar e gjendjes së fatkeqësisë natyrore, aktivitetet kulturore, kinema, teatro, klubet e natës, pishinat, grumbullimet masive, dasmat, konferencat, dëgjesat publike, tubimet e çdo lloj, duke bërë thirrje edhe një herë për të mos patur përsëritje të grumbullimeve masive. Ndërsa po mbyllim javën e 12 që nga fillimi i epidemisë së COVID-19 në Shqipëri, në 4 ditët e fundit janë zbuluar vatra të reja të infeksionit dhe ministra e Shëndetësisë i bëri thirrje qytetarëve të respektojnë rregullat e distancimit fizik dhe ato të higjienës personale.